Dali gjire, finalë mi ven këtu së dhe veni bukur. Qa bukurie, dhe të nga edhe dronin më vonë, kur të kthejem. Dhe dalim me gjujt, shu afrë, në cep, në breg, me këte. Dhe gjujt me laref, për gjonat vogla, këtë sa me kalu kohën. Ska në vëve dhe me ka peshit më dhej. Dhe të shkëm vërdal, shalla kapën me gjë, i kam përgatit vejse këtu, po i ra, do i bina një mirë. Për e laref, për shemi i ra një kilosh, është pesh shumë i madh për atë lloj peshkimi. A si thash, dalim i gjire, kur të kthejmë do ngrejmë edhe dronin, ja të rrgoj gjithë këtë zonë, është super, për turista, për qef, është, ka shumë një, më lidhen shumë njërës të arë non dhe të botë nomi, për në erdha herët, para se të vinë njërëzit, i s'ke asë kupë me parkuja. Ta frikte dhe shi edhe dalë direkt, se është herët, është ora, është fiksë për peshë të shi. Qa veni është da. Ta bukurie këtu me tik truni. Zbresim të poshtë atje dhe dalim nga mrapa. Kam qef të aprovoj edhe nga në krau këtu. Se di ku të aprovoj më parë me të drejtë. Ka shumë venë të bukura. Shof mja sa shpet shko ma dhe nga ki krau. Dro këthejm edhe ka ky këtu. Këtu mrapa. Si është. Kësa pastër ujtje, he? Opa, pësëna, opa, opa. Kapi. Kapi gjivë këtë grepi. Që do ma thuj kalëm. Iga. Ajde, bukuri, ajde. Sa bukur këtu. Vëj e këtu se si djetë. Nuk du shumë thellësi, të ketë shumë gurë, cekët, si atje. Atje është mirë për sargohë këshu. Si djetë, apër vëj e këtu. A të shofë një këtu më ska nga i sargo këtu. Gjotë mirë. Këtu këtë veni super. Do ka kujtës se që e ka një gurë atje. Para një të gjiku direkt. Kushtë rje meret me të? Me këpute, me lidhe, me bo. Prego here.
Shkojmë atë ja shpella. Shohim çfarë shpella është aty, aja. Mos ia vlem, më fut aty dro. Let's go in the cave. Oh, bubble. Shofim një se që ka këtu. Shpella vogël. Ka tjerë shumë më të mdoja se kjo. Futesh me skaf, kollaj fare. Shpela ka plot, plot. Shpela ka po na duhet ndaj peshk. Është një tjetër këtu edhe më e madhe. Nga shpelat më të famshme këtu ke ishulli. Ta shohim këtu. Si është? Sa bukur, eh? Paske delfinat atje pare janë të ardhur këtu afër, duket. Ja, tu shumë paska. Shi, ati para. Shi sa ka. Ha? Shi, kujen, shi. Se po na rëzojnë, na i kalomi se... Atë frikam, dhe mëna. Zjedë ma kalomi këtu. I ti shkojmë afri hje. Za qëna? Tuna. Ku është kalomi më burë, kalomi më. Duhet kalomi. Po. Në të gjujt tuna. Në të gjujt për tuna. Po, ti hau dhe larefin ma boshatisi makinetën. Po. Sa ishte tuna. Nësë kanë nëjtë tonë. Ai tuna vogël të për mudra. I'll lose all the line if I get hit here. Si delfina, shi. Si u trem tunat. I don't know, just want the excitement. Shi. Isha la strejnë, sa erdha unë, u trem, jo e trem, shku në tunës mapa. Ta se po më vinë afrë. Should we head over there? Ikën delfinat. Më është peshku me, ku është sargoja me. O, sargo, ajde me sargo, ajde. Ajde këtu, ajde. Ajde këtu, sargo, ajde. U pa jerdi sargoja, u sa që ka sargoja këtu. U bubu jerdi sargoja nga mrapa. I rabëm, i je. E pa është, më këtu erdi. Heu. Prap i rajës të kap, ha? Që është ke pungsh? E qoja këti ku i rajës sargoja atje? Ta letë bi poshtë. E si djetë.
Më të kesë s'ka këtu sargot sigurt. Ose na i pesh ka të sigur të dvegjel, po nuk është dita peshkot sot, së tjetë. Opa, kapi. A, shqinë, dhe shu ku të shkojke. Si sargo duket, si sargo. Si sargo. Mirë. Hajde me që, hajde këtë të shofim një atë pakte. Që është kë? Opa, si ma të rejqë, si të rejqë mu kë? O, bo, sargo, sargo. Sargo është. Qia, o, sa i dërë. O, sargoja, shish, shish, shish. Si e ka fut në gojë, edhe ka të mirë. Dhe shumë, dhe ka sargo këtu. Nuk pa sargoja. Shikë. Opa. A, mungë e buza. Sargoja. Ja. Super sargoja. Opa dhe tjetëri, ra prapë. Jam drova gjikon, i vuna një blu. Sargoja është edhe kjo. Opa. Ajde këtë. Opa. Opa, bo, bo, bo. Sargo, sargo. Sargo, shif, shif, shif. Shi sargoja, shi sargoja. Opa, palaska. Hajde këtu me qëqen. Kap mirke. A vasim në këpët fien. Opa. Opa, sargoja. Ati ka, që se po nash po varken. Shive. Të fatë zoti. E kap kesh kjo. E, shusë ja kap kjo si këtë gjallë në botë. Buzën e pasën në shukëta. Gjithë kë buzë o kap kanë. Shizë është. Gjithë kjo peshkë. Super peshkë. Ajde t'jene. Boni gjakret. Boni gjakret. Sargoha me gjigin. Ja kuj këtu e kapit është. Se disa bateri kam, se një bateri kam e vete. Se s'kam këta fu se lagën. Par nëse kisha nëjës kamerën, se du të pakten t'i të rëgoj kur dalin. Ashtë që i kapa 2 sargohën, e mirë për, se kam problem. Ta bëjmë nëjë gjire këshu kotë. O, po, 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 se është. Sa bukur, ha? Duket blu po është. Më bëjmë një pit stop këtu i herë. Usa, më rana i gurë këtu.
Opa. E që kushim nga shplodhen konce. Po, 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 ne. Opa. Sqa venja. Super, super. Jedi mrapa gurit. I treti që i ka rrat tre herë. Të shi që isha këtu, vëllëm këtë dolje, të jetë mjekni. Su fuqin gurë, a nuk dirgje. Si kjo se ka plaka këtu. Se ishin ato tjere, gara një mirë shumë i fort, po njiko. Ta provoj prapë të shtimë. Ka bateria, ka 1% do t'a fik. E po i rane tjetë dhe nëjës prapë, se do t'marua, s'kam baterinë në vetë. Po tjetër i prapë. Në po është zbërë për salusin. Should I put it in the water when you get close? Huh? Në gjithë vogë, në shive, në blu, shisa është. Shishisht. Në gjithë vogë. Super. Po, po, po. A po bëjt prapës. Dëshim jahtë për sot, kapa ka të copë, super. Të fuzim në zgarë për sot. Barë, ja vle për zgarë. Një kapa dje një të matë njëre, skuqa për s'kishe shumë shia. E deti kërë, super. Dhe ikëm atje mrapa, dhe kërë shpi të shi. Super, jam të nashë, ka të copë, zdu ma. Bak të ikëm, dy të mirë, më ikëm të shumë të mirë. Drinë shumë, po. Po që si ngecë në gurë, tu është rrë i doli grepi, si që mgeca i që u futa të shparë. Po, top fare, më mjë zbët, ja dhe gjithë vëgët. Super, super. Iga të shkë këtë dalë atje, të ngrej dronin, bëjnë video gjithë të zonë që kam dalë tu, të shifë një gjithë zonë ala, se duhe super bukurin.
erdha të pastroj çik peshit këtu. Pastroj, pastroj deti gati për zgar. Zgara është gati, prep peshit. Si bon tom zgara, bo bo bo. Pesh më të mirë s'ka si ti. Pje dhe koca është, s'ka më tjerë. As dentali, as si kjo s'ja kalon. Shi plot më ushim, ha? Shi shi gafore. Gafore ka nërë të shi. Stomakon, plot më gafore që ka. Shë? Gafore të vogël. Kjo zeza këtu shi, gjak kjo ka shumë erë këtu. Kjo shi që e heq me një furshë këshu. Me një furshë këshu. Te këtu edhe kru këtu. Hap. Lështë edhe si që shumë vështirë me pastrua, në? A si pastru? Gjako zi e ti? A si po? Dhe laku fara. Gati zgara të shiva, ti vejmë së rëgot të këto. Bo, po, po, po. Se o gjithë fatë? Ja? Kajem ti së rëgot. Ashtë sa janë, me zori zë zgara. Ti vejmë shu të zëgjim këtë i këtajmë, se nga të rëjmë, pas të pas ujtë. Qajeri e peshku nëmër një, e? Sago. Edhe mbasët mirë, e? Ba, pajtë dhe pjekë, ajde. Si janë bo. Po, si vjerë, i vjerë ka tu në gjithë. Ka lezet. Ka lezet i freskët të kapa një dje. Që kësha kap një të mirë, vëdëm një tek. Po atë e skuqje s'ka është i e farë, është gjinof të skuqë sërgonë. Pjek, super. Në boftë mirë.